një grup adoleshentë shqiptar u vlerësuan me çmimin e dytë në Olimpiadën e robotikës të zhvilluar në Meksik. It was nice meeting you, Mr. Mayor. I have heard of you. You are popular among our digital society community. Really? You have been a great supporter of technology and digitalization. Pas kthimit në atë dhe një pritje u organizua për ta nga kryebashkia Koveliaj, i cili tha se bashkia do ndihmoj të gjithë të rinjtë që duan të çojnë përpara idetë tyre në fushën e teknologjisë. Jam sot shumë krenar për çuna dhe gocat tan, si grupi që do të vazhdoj të konkurrojë në Olimpiadën botërore të robotikës. Do të thotë që nuk ka nevojë që vendi të jetë super i zhvilluar, ku ka djemë dhe vajza me talent, me kreativitet dhe që ka një mentor po dhe sponsor që mund t'i ndihmojë në hapat e tyre të parë, mund zënë vendet para të dyta, të treta, pra mund të jenë lider në grup moshën e tyre kur vjen puna tek teknologjia robotika, mekatronika. Velia ju foli të rinjve për transformimin e piramidës në qendrën më të madhe të teknologjisë së informacionit në Ballkan. Të krijojmë një çerdhe, të krijojmë një hapësirë e cila mund të fuqizoj talentet dhe të na bëjë të ndihemi krenar që djemë dhe vajza, që ndoshta nuk kanë mbiemrat një orë, ndoshta nuk vinë nga dyert e mëdhaja, po që kanë zell, kanë talent dhe kanë pasion për të bërë gjërat në fushën e teknologjisë, ne të kemi mundësi që ti mbështesim. E mbi të gjitha për të pasur edhe vizitor special, siç kishim Pepperin, që gjithmonë më shumë jo vetëm të vizitoj Tiranën, por ne të kemi mundësi të prodhojmë prototipet Pepperit në Tiranë, edhe të sigurohemi që qyteti ynë është një qytet avangard në Ballkan kur vjen puna tek teknologjia e informacionit. Në garën olimpike që u zhvillua disa ditë më parë në Meksik, skuadra e Shqipërisë u rendit mes vendeve fituese me çmimin e dytë të quajtur Katherine Johnson. Në tetor, skuadra shqiptare pritet të ngrejë për herë të parë flamurin shqiptar në Dubai, ku do të mbahen garat e këtij viti.